Burgu i ri Reqit do të hapet në janar dhe ky institucion i vuajtjes së dënimit të sigurisë së lartë pritet të presë edhe peshqi të mëdhenj të reformës në drejtësi, nëse gjykata do të vendosë dënimin e tyre dhe sjellje në këto mjedise. Ministra e Drejtësisë Tilda Gjoni dha këtë përgjigje kur u pyet gjatë inspektimit punimeve të kryera në burgun që do të presë në total 760 të dënuar. Ky burg do të jetë si gjithë burgjet e tjera, përsa kohë që do të ketë një seksion sigurie të lartë dhe një seksion sigurisë zakonshme. Gjykata do të vendosë në rastet kur një person që duhet qëndrojë në siguri të lartë me vendim do ta çojë, do ta sjellë në Shkodër në raste vlerësohet e tillë, për sigurinë e zakonshme do të vendoset ashtu siç bëhet për të gjitha institucionet e tjera. Ky burg do të shërbejë në të njëjtën kohë për të shfryrë institucionet e tjera të vuajtjes së dënimit që janë të mbipopulluara me të burgosur, ndërsa në të do të vendosen edhe të ekstraduarit e dënuar për vepra të rënda. E para një përsa i përket respektimin drejtave të personave të burgosur, kjo është evidente që përsa i përket infrastrukturës dhe kushteve, kjo është shumë e realizueshme. Lidhur me pjesën e mbipopullimit, ky institucion ka një kapacitet ashtu siç u thash, rreth 760 persona të paraburgosur dhe të dënuar. Kjo do të thotë që ne sot kemi një mbipopullim rreth 350-400 persona mbi kapacitetin normal. Dhe ky institucion do të bëj me njëherë shfryrje të paraburgimit që ne sot e kemi në institucionet e tjera. Për më tepër që kemi institucionin e Shënkollit të Lezhës, i cili një pjesë e personave që ndodhen atje mbasi të bëhet rikategorizimi, mbasi të bëhet selektimi i secili duke parë dosjen, karakteristikat dhe çdo element tjetër që ka të bëjë me sigurinë, do të transferohen në këtë institucion. Ashtu si dhe nga institucionet e tjera, por njëkohësisht do të jetë një shfryrje shumë e mirë për pjesën e paraburgimit. Ky institucion do të bëjë gjithashtu dhe plotësimin të disa nevojave ose disa kërkesave që janë paraqitur pranë Ministrisë së Drejtësisë në kuadër të bashkëpunimit të ndërsjellë gjyqësor që është në kompetencë të ministrisë. Gjoni u kujdes të saktësoj se lidhur me kriteret e punësimit të administratës, ato do të jenë rigoroze dhe nuk kanë të bëjnë as pak me ndërhyrje politike. Nuk është më në diskrecion të drejtorit të përgjithshëm të burgjeve apo të ministrit drejtësisë për të punësuar dhe për të rekrutuar stafin. Sot të gjithë stafi që do të rekrutohet në këtë institucion, staf policor, kryesisht që përbën numrin më të madh rreth 350 punonjës, janë të testuar në Akademinë e Policisë së Shtetit, të cilët atje janë testuar jo vetëm për aspektin teorik, por dhe atë fizik dhe shumë shpejt presim të fillojmë trajnimin. Ky burg shtrihet një sipërfaqe për 16 hektarësh, ka një kapacitet për rreth 800 burgosurish dhe ka kapur vlerën mbi 14 milion eurove. Në katin e dytë të tij ka spitalin, ambientet ndihmëse, dhomat e veçanta të takimit, ka një hapësirë të konsiderueshme ajrimi, si dhe në të mund të kryen 300 takime në ditë nga të burgosurit, fal dhomave të pritjes të ndërtuara sipas kërkesave europiane. Burgu gjithashtu ka një palestër dhe i gjithi monitorohet nga një sistem qendror kamerash të vendosura për të verifikuar lëvizjet brenda dhe jashtë kësaj hapësire.